Komunitetet fetare në Shqipëri e shohin me shqetësim rritjen e veprimtarisë së sekteve të ndryshme, përfshi edhe ato sataniste. Këtu kryen rituale satanike me kashë dhe njerëz në vende të shkretur. Ata gjurmojnë njerëz të cilët kanë padituri nga ana fetare dhe probleme sociale, të vetmuar, të braktisur dhe të dëshpëruar. Ky realitet i ri për besimtarët shqiptar është jo vetëm shqetësues, por edhe i frikshëm, sepse manipulimi i njerëzve, i besimtarëve, i qytetarëve, i të rinjve kryesisht më i dukshëm, është tashmë shumë shqetësues. 4 persona të dyshuar pjesë e këtyre sekteve kanë humbur jetën në mënyrë të mistershme në 2 vitet e fundit. Drejtori i katetizmit në Kishën Ortodokse, Miron Çako, shprehet i pakënaqur me punën e institucioneve hetimore, duke thënë se rastet janë mbyllur pa autorët para përgjegjësisë. Nuk mendoj që ta thash Evgenia vdiqi nga një lëmball ose familja Josifi, nën dhe bi, bën atë thjesht sepse i tha mendja tyre. Patjetër janë njerëz që i inspiruan, i çuan deri aty. Duhen gjetur këta njerëz. Grupimet okulte apo sataniste sigurisht që nuk duhet lënë në hije. Nga shteti kërkojnë urgjentisht hartimin e një ligji, mungesa e të cilit është një ndër arsyet që Shqipëria lakmohet nga këto sekte. Urgjentisht duhet bërë ligji dhe krijon struktura për të parandaluar të tilla. Atë do kenë një pak frikë, pak në nuk duhen kaq të çlirshëm për bërë atë çfarë duan. Por përveç shtetit, ish myftiu i Tiranës Uigura apelon më shumë angazhim edhe nga komunitetet fetare. Xhamit e kishat, thot ai, duhet të përcjellin vërtetësinë e besimit pa lënë shtigje për keq interpretime. Duhet bën pengesë e fuqishme përmes ligjërimit, përmes publikimit, përmes komunikimit publik, si dhe përmes përcjelljes i literaturave zyrtare. Edhe prindri duhet të jenë më të kujdesshëm ndaj fëmijëve. Adoleshenca ka dha të këshërin të hyjë në zona të errta dhe pastaj në rinia i kërkon merr atë pavarësinë vet dhe kërkon t'i provojë dhe përfundon një satanist pa kuptuar. Alarmin për rritjen e veprimtarisë së sekteve në Shqipëri e kanë ngritur shpeshherë edhe ekspertë të kriminalistikës, por pavarësisht denoncimeve nga institucionet ende nuk ka masa konkrete.